Në përgjithësi, si mos, nuk do të se duhet pa tjetër stigmatizuar si element preshës i mardhënjeve me shtetet mike, strategike për Kosovën. Me gjitha të, duhet kuptuar që varësia Kosovës ndaj këtyre akterve ndërkombëtar është gjithashtu shumë e madhe, posaçërisht për shkak të stagnimit të jashtëzakonshëm që ka bërë në shtetin ndërtim. Kemi humbur mbi 10 vite në fakt nëpërmjet një dialogu 7 vjeçor, i cili nuk ka prodhuar absolutisht asnjë efekt pozitiv në marrëdhëniet me Serbinë. Në një farë forme, pas 7 viteve dhe Kosova është plotësisht e mashtruar, se ka qenë me një proces i cili do duhet përfundonte ciklin e marrëdhënieve jo të mira me Serbinë. Dhe këtë e forcon edhe më shumë fakti që pas 7 viteve na u ka dashur me kriju platformë, me kriju një grup negociator, që prap është një proces paralel jo kushtetues. Me qeverisja e vendit duhet gjejmë metoda të kundërshtojnë, të arsyetojnë këtë ekzistencë ose këtë vendosje të toksit, sepse kemi të bëjmë me një vend ende agresor në përket territorit dhe menaxhimit të Kosovës. Lëvizja vendosje i qëndron mrapa këtij vendimi të qeverisë, përkundër se kjo qeveri ka shumë gabime, shumë janë evidente, shumë shkili, shumë skandale, ndërsa se përket taksës, meqense nuk ka studim të mirëfillt, po ka vetëm një veprim, përkundër asona na edhe këtë taksë, këtë mos, e përkra lëvizja për faktin se thash nuk ka reciprocitet të plot që duhet të ishte politikë ekonomik tregtar me Serbinë. Ky është spekulim më shumë i pushtetit që do të vazhdoj mënyrën e qeverisës në vend, përndryshe nuk është, sepse qëndrimet zyrtare janë serioze për faktorin ndërkombëtar që vijnë dhe kanë mekanizmat e mjaftueshëm për me kuptu, jo me spekulu, si që janë bërë disa në këtë rast subjekte më i madh që është në qeverisë, në këtë rast PDK, është bërë zëdhënë se disa qoftë venev ka vinë, qoftë misione ndërkombëtare, kështu që qëndrimet e tyre do të vinë, do të jenë përmes qeverisë, sidomos sepse qeveria ka vu këtë taksë, është përgjegjësia e saj, edhe eventualisht në një mas tjetër. Gjithë kjo përplasje që bëhet, më mirë është ata më ulë, me marë përsi për përgjegjësinë kushtetuese kryeministri, e jo t'i gjuhet presidentit prej kornerit, kështu po shprehem, por t'i meraj përgjësit e veta kushtetuse, ose vërtet shkojmë t'jep dorheqe që shkojmë në zgjede. Nuk kemi ko me humë ne, me ndë gjuhë gjdo dit. Ne duhet të shkojmë në zgjede, të marim besimin e qytetarëve të vendit, të ngritim shumë dyshim me tema cilat janë ngrit këto dit, që kushtimisht presidenti për shumë gjeneroz dhe për ndryshim kufive dhe për kontrolim ose korrigjim të kufive, edhe njëkohësisht qëndrime tjera që janë të kryeministit dhe kryetuat kuvent. Prandaj, ne duhet të shkojmë në zgjedhjet, marim besimin e sovranit dhe pasaj të kthehemi ta marim përgjegjësinë. Kryeministri duhet ta marrë përgjegjësinë e dialogut. Nuk ka zgjedhje tjetër.